Veten. Pra, janë shumë gjërat që janë bërë dhe bëhen ndërkohë që ju bëni të njëjtën pyetje. Më kuptoni, besoj? Jo të njëjtat pyetje, të njëjtën pyetje, se nuk janë as pyetje në shumës, është një pyetje vetme kjo. Dhe pastaj, ju më thoni nëse unë do të kisha bërë të njëjtën gjë duke u kthyer pas. Unë këtë e kam thënë që në krye. Me Italinë, unë do ta bëja 100 herë, edhe pse 100 herë ju do vazhdoni të ishit kundër. Me vende të tjera, kurrë. Dhe këtë jua kam thënë dhe vendeve të tjera. Dhe kur ata më pyesin pse, unë ju them, sepse ju nuk jeni Italia, dhe ky është një problem. Këto vende nuk janë Italia, respektohen, admirohen për gjithë sa ata janë, por nëse këto vende nuk janë Italia, nuk mund t'i kërkojnë Shqipërisë çfarë ju kalon në mendje. Italia mund t'i kërkojë Shqipërisë çfarë i vjen në mendje. Dhe ne jemi gjithmonë gati për t'u përgjigjur po, sepse ndihemi pjesë përbërëse e këtij.